Skënderbeu viu një vetëm në krye të Superligës, ndërsa Partizani e Kuksi ndjekin kryesuesit pas përmbysjes së rezultateve në ndeshjet e sotme. Në këtë javë të 13 uqërit e dëborës kanë mundur me rezultatin e pastër 2-0 flamurtarin. Golat për vendasit janë shënuar nga Rapi në minutën e 32 dhe më pas sulmuesi Peiç në të 54-ën. Me këtë fitore, korçarët vijnë rrugtimi në vendin e parë me 26 pikë në 13 javë. Një provë e kaluar me sukses mund cilësohet ndeshja Partizani-Laçi, ku të kujt kanë fituar në shtëpi me rezultatin 2-1, pas një pjesë të parë të bardhë 0-0. Laçianët kanë realizuar të parët në minutën e 68 me anë të Veljet me 11 metrësh, kur duke se takimi përmbyllën me humbjen e Partizanit. Vendasit surprizojnë dy herë në fillim me Maliqin dhe më pas me Hyshmerin në fund të ndeshjes. Fitore të rëndësishme ka marrë dhe Kuksi i vendit të tretë. Skuadra veriore ka përmbysur shifrat 1-0 të vendosura me gol të Seminës në pjesën e parë. Në 45 minutat e dyta ka qenë Shameti dhe Popovic, të cilët kanë realizuar respektivisht në minutën e 53 dhe 75 të ndeshjes. Me këtë fitore, Kuksi është pozicionuar në vendin e tretë në kuotën e 21 pikëve, 5 pikë larësuar drejt kryesuesit.